Përshëndetje, unë jam Migena dhe sot kemi një vlog të ri. Po bëjmë gati shpejt e shpejt, sepse do dalim, do ikim pak në vlor. Indri doli tani me adrolën, se nuk po duronte dot me adrolat dilte. Unë shtriva pak flokët, po shpejt e shpejt, shpejt e shpejt, se nuk doja që të vonohesha. Tani do bëj shumë pak make-up edhe me vrap të iki se do kurca si lufta. Laga këtë. Përdor këtë nga Sukin, që po bëm pak që kam në fakt edhe nuk e dini që fse ka skaduar apo jo, po që gjithsesi mua sërse po më bën ndonjë gjë, kështu që vazhdoj ta përdor. Sa po postova vlogun e ri, me zi po prisa në fakt që ta postoja, nga që kam bërë një bashkëpunim edhe ato robat janë pak sa kështu. Më duke shërë si kur, jo se do më gjykonit, por që ndoshta mund t'ju duke shë pak e tepër. Gjithse si u prit shumë mirë deri tani, nuk e di në qoftë se do ketë në një koment negativ më vonë, por komente që erdhën deri tani ishin shumë pozitive. Më bë shumë qefi për këtë. Gjithashtu më erdhi edhe një koment që thoshte që je shumë e thjesht, vajz pa komplekse. Më pëlqeu shumë kjo gjë sepse më përpara kam pasur shumë komplekse. Nuk dilja pa make-up, madje nuk shoha as në dyqan për të bler bukën pa make-up. Kurse tani, ndoshta fal YouTube-it, kam krijuar shumë besim tek vetja. Nuk kam asnjë kompleks, të dal pa make-up, të dal e veshur shumë thjesht ose si çrim në shtëpi, sepse jo të gjitha rrim të kuruara në shtëpi. Rrim ndonjëherë edhe kështu si shena, i themi ne nga Korça. Edhe po thoja që më bë shumë qefi për këtë komentin. E kam thënë edhe një tjetër, këtë dua të përcjell tek videot e mia, thjeshtësin, më vjen mirë që e kam përcjell. Nuk është se do lyesha në fakt, por i kam andej. Edhe po thoja që nuk është se do lyesha, por mbrëm kanë fjetur shumë vonë. Tani në bas dite nuk fjeta vetë, sepse isha halë mos nuk më ze prap gjumi në dark. Thash më mirë nuk po fle fare. Dhe lapsin ka uhë, sa vite që e kam. Edhe vazhdoj ta përdor, nuk më ka bërë as një gjë. Nuk po ja u them këto që dhe ju ti përdorni këto gjërat, që me ndoni se kanë skaduar, por që unë i përdor. Përdorim edhe pak krimelin. Edhe pak buzët. Do vesh edhe këmishën sipër. Tani këto këmishat do i vesh edhe kur të pulcas vape. Kështu. Të fut edhe disa gjëra për adrolën në çantë dhe të ikim. Jemi gati. Të vesh edhe atletë të ashtin, se po më shkruajnë ato të dy edhe onene pastaj. Jo vanohesh ti më shumë, po vanohem më shumë, po më kam një orëshen për gati, po më kam dy orëshen për gati. Kërëtan kjo është sensori kështë zhurë, në? Adrola, edhe Samin edhe Qenushin do t'i marrësh me vete? Hë? Lërë Samin. Ta qëmë të shpia? Të pia. Erdha në kohë. Thank you.
kemi ardhur në Vlorë, vetëm se është shumë shumë freskët. Por që është Vlorë me njerëz, ka shumë shumë. Rola, po buzët o dashuri, buzët, jo edhe mjekrën edhe undët. Vetëm buzët. Ja! Sot jam gjuarësie për gjumër, ndoshta pak nga koha, pak që kemi fjetur shumë vonë mbrëmë, sa drorën nuk e zinte gjumi, ndoshta ishte mbi lodhur edhe nuk e zinte fare. Pram në Vlorë ja kaluam super bukur. Nuk është vërëm do një gjithë madhe, thjesht dolëm gjiro. Qua ma drollën të klodrat edhe angrëm dhe qka aty shpet e shpet. Po më bëri për shtypje sepse kishte shumë shumë njerës. Edhe mua më duket si kur nuk jam akoma gati për të shkuar në plash. Nuk e di pse, ndoshta nga që këtë bari si vjet, po vjen shumë e vones, erdi shumë e vones, dhe tash më ka ardhur. Por që se ti pse nuk jam akoma gati të shkoj. Mbrëmë ishte shumë shumë freskët, që i kisha marrë drolës një jaketë për sipër, se filloi përfryndë një herë shumë e ftohtë. Unë në fakt kisha ethe, po dritesha, derisa pastaj po shoj era edhe u bë pak më mirë. Plus që na u prishte edhe pak gjaku aty, se u përplas një vajzë me ato skuterat elektrik. E u mblodhën shumë njerëz, erdhi policia, ambulanca edhe na prish pak gjaku, por që gjithsesi urojmë që vajza të jetë mirë edhe po, ja kaluam shumë bukur. Si gjithmonë shishet e mia aty që të pi ujë. Plus edhe këto që nuk duhen pirë, mos i pini. Mos më shikoni mua që i pi. Sot për drek bëra një pilaf, skuqëm edhe pak fileto, edhe ashtu e kaluam drekën. Bëra edhe akullore. Pyetën disa vajza në fakt për recetën, por që ajo nuk është se ka ndonjë recetë. Ja ku e kam bërë këtu, e kemi mbështjellë me këtë letrën. Edhe këtë herë ishte me copa çokoladë dhe me vanilje, më duket, nuk e mbaj mend mirë. Por që vetëm ajo gjë që do bëni është të merrni ato masa që shiten në supermarket. Mjafton të hidhni atë plurin, të shtoni edhe qumësht. Në qëfë se bëni një, keni 200 ml qumësht, unë bëj 2. Në qëfë se do bëni 2, do i hidhni 400 ml qumësht. Unë jes edhe atë ana nga jo për mbëlsira, sepse shton sasin, gjithashtu nuk e le akulloren që të ngrijej. Plus që i jep edhe shumë shije. Atë rolën e zuri gjumi, unë tani do shikoj në një video për shefin tim, do ri, do shplove. Se punët i kam të bëra që dje, kështu që pasha tani. Ja nisi të gjumoj tani. Smerët vesh, në mëngjes ishte vrejndur. Pastaj do li djelë bërë plastja. Pastaj u vrejndë, pastaj u apra pak. Pastaj rashi, tani po gjumoj. Hajde mere vesh. Adrola, do biesh, e? Është e mirë? Jami? Bobo, ka vrar qupa kamban. O, bobo, të dhem të drit? Pri ta push kamban. Ta push? Sot nuk dollëm fare, se kjo koha është shumë e keqe. U përmbys. Nuk po shtyhet koha fare. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Këtu është Adrola me lëngun e saj, ka edhe pjatën me kos me pilaf aty, ja kam përsjerë. Edhe me pak dritra, kështu të grira do me thënë, me blender, të shpresojmë që do të hajë. Nuk ju kam treguar që më ka humbur naza,
Nuk e di se kur, nuk e di se si, di vetëm që më ka humbur unaza e fejesës, do me thënë, se unë s'kam unaza tjera. Tani po pres disa unaza nga një bashkëpunim, shpresoj që do jenë shumë të mira, si pas atyre që kam parë, edhe review-ve që kam parë tek vajzat e tjera që kam marë. Me zi po i pres, dua që të kemi diçka në dorë, isha mësuar me unazën në fakt, edhe tani po më duke dura bosh. Ja! Jo, jo ashtu, jo ashtu. Kjo koha prap kështu sot, njerë dhe djeli, njerë hymë, njerë djeshi, njerë. Pra ndaj thimu që nuk jam gati t'ikin plazhë, ja. Shko, vjetën plazhë kështu. Njërë shi njërë djelë. E njësën vlogur me punë sot. I vloga këto se po pres të zgjohet androlo dhe të vendos një tjetër lavatrice. Se më janë bërë robot kapic. Tani në behar, kërnaqe me këto robat e gjera, bluzat e gjera. Nuk e mbaj do të fare për fare të ngushtë. Vendosa dhe një lavatrice, sa po zgjua banditi. Po dalim ne, juve nuk dojnë marim me vete se nuk është se pa bëndë një gjë dhe ju kemi marrë bom me vete të këtë vlog. Kështu që dëshirë të të këtejemi, a drolla është mundohet të ndojë fikë dritë. Ndërkohë gura dhe një lavatrice që të lajë, dhe risa të këtejemi ne, besu që dohe dhe pak, që ta kemi pasaj për ta për ti në derdhe. Këtej vajta këto robot që kisha, që besu një kam vishur gjatë gjithë të vlogur. Vetëm trova gjinset se ato të tjera kështë e zhubrosë. E kështë e bëmë në gjithë mënë. Beshtë në jetë e kështë për të të e kërës të tjera të dhe kap e vishë. Jo, jo, mu se mirat e. Hajde, jo, mu se mirat. Më do të marrë edhe këte me vete dhe. Do të marrë edhe këte me vete dhe. Plus që të mbaj adronën të mbaj edhe këte. Po poshë do të marrë në shatër. Vërë në kërë në të. I kam të ndohë në ali. Disha. I kam bajtu në të rrugë. Lavatrica pas ka edhe 36 minuta. Do me thëmë pas kemi kone. Po si e në ndy poshtë. E mbaruam gjiron, dollëm pakën dhe nga lumi. Dhe atë shkoja edhe te kueli në fakt. Por kur shkova dhe rja dy afër, kujtova që nuk isha marrë lekët. Kështu që do e le për nesër, do e edhe të lajesha pak. Por që të marrë shampën për së të lajnë, se me të shampën që kam. Bërëm edhe disa foto të bukura, bërëm edhe video pak. Tani në shtëpim. Nuk ju kam thënë asë një herë që pse jo të më ndish njëre në Instagram. Nuk është se kam do një nga ato profilet që të kënaqin syrin ato profilet e bukura, por që postoj foto pa drollës të mija shumë të thjeshta si gjithmonë si këtu në YouTube edhe në Instagram. Nëse doni, kaloni dhe nga Instagrami. Tani kemi ardhur në fund dhe bëjmë në dhjën e videos. Por dhe aty thoja që si gjithmonë mos harroni të bëni një like, një koment, një share, një subscribe. Deri në videon e radhës, unë uroj të jeni mirë. Mund të klikoni dhe videot e tjera që t'i shikoni, derisa të postoj videon e radhës. Ju pus dhe ju përshafoj të gjithve. Shihemi në videon tjetër. Bye! Bye-bye!